Shumja e 14 shkurti do të vi me një program dedikuar dashurisë dhe ndjenjave në teatrin kombëtar të operas dhe baletit. Veprat më të fuqishme dedikuar dashurisë nga kompozitori Puccini, i cili ka kënduar dashurisë në të gjitha dimensionet e saj, do të ngjiten në skenë të interpretuara nga një kast i mrekullueshëm artistësh. Arje si La Bohème, Madame Butterfly, Il Tabarro, por edhe arje të tjera të cilat do të mirëpresin publikun në një natë të paharruar dedikuar dashurisë. Puccini është kompozitori që ka shkruar më shumë për dashurin. E ku ka më bukur të këndosh, t'i këndosh dashuris gji kuptimin e saj. Vi me një duet nga opera, nga triptiku opera Il Tabarro. Është viti i Puccinit. Do t'jetë me të gjitha veprat e Giacomo Puccinit. Unë do të performoj një nga arjet që bën pjesë në operën e Manon Lescaut dhe duetin e La Bohème ose Ave Fanciulla. Të interpretosh një nga kompozitorët më të njohur botëror, sikurse është Puccini, nuk është e lehtë. Kushtu shprehet baritoni Armando Licaj. Arjet kërkojnë një forcë të jashtëzakonshme, interpretimi dhe teknike. Unë personalisht jam bashkë me kolegën time në një duet me Drina Selimaj, në duetin e veprës Il Tabarro. Është një duet që ndoll ndoshta radhë që edhe në gjatë provave na ka emocionuar, na ka rënqethur sepse ka një melodi të jashtëzakonshme, por dhe fjalët janë një mesazh i fortë. Koncerti Puccini in Love do të ngjitet në skenën e teatrit të operas mbrëmjen e 14 shkurtit.